Kompania Tring në bashkëpunim me Again jua kalojnë juve këtë përgjegjësi për mirëmbajtjen e shërbimit të internetit në fermë, duke ju vënë në një SFIDE. Sollëm internetin në shtëpia njerëzve. Ik Dana, Dana! Garant nuk do lupi. Falni. U, marrë. Gjysore me aty. U ba! Bravo, zbrit. Sfidën kemi fitu na. Shumë e thjesht, kishim bashkëpunim në mbarëvajtjen e sfidës. Kush ka më shpejt? Kush? Kush? 48 sekonda. Ne ishim gatishmëri numër 1, konsumatori ka shumë rëndësi të madhe. 47 minuta e 30 sekonda. Radi uleshe te shkalla me Terezi, oh, oh, oh. Moj vajza, më nuk duhet shpejtësia, më kualiteti. Këto, më këto. Ishte super sfidë, ishte shumë e lezetshme. Më pëlqeu, kishte adrenalin. Na pëlqejnë shumë këto sfida, me thënë. Ja, të tilla kështu ja që mos ta ham bukën kot. Elinarës i besova kokën time. Fika kaj. Ne mendojmë se kemi realizuar për 1 minutë e 15 sekonda. Me serës së malit, oh. Sfida është shumë interesante, kemi këndu për Tring. O, me serës së fushët. Ne të dyja në grup funksionojmë shumë mirë. Jo. O, po ka dhe po kemi një problem, Dardana na ha nga këmbët. Po, bre, kanë kry! O, kjo! Ne mendojmë se kemi bërë për 3 minuta e 7 sekonda. Oh, kujdes, kujdes. Gocat mund të jenë më të shpejta. Po, të dytat mendoj. And the winner is...